100.000 euro për një muaj. Po, po, mirë ndëgjuat. 100.000 euro për një muaj është duke i fituar këngëtarin nga Shkodra, Luis Eli. Fituesi e edicionit të dytë të Big Brother Albania VIP, Luis Eli, është duke marrë shifrat marramendse të parave. Në këtë shifër, 100.000 gjatë një muaji, përfshihen koncertet e shumta, reklamat e shumta, e gjithashtu edhe pjesëmarrja e tij në një nga filmat, i cili është duke u xhiruar në kuadër të dashurisë. Luis Eli, ani pse për më shumë se 100 ditë, sa edhe qëndroi në shtëpinë Big Brother Albania VIP, arriti të fitojë simpatinë e shqiptarëve, po vazhdon të korë suksese edhe jashtë këtij edicioni. Edhe pse ka pësuar pak rënje, ai vazhdon të fitojë shuma të majme parash. Ditën e sotme, gazetari shqiptar Bledi Mane ka zbuluar shifrat që Luizi është duke i fituar. Si pas ti, këngëtari nga Shkodra po fiton 100.000 euro brenda muajit. Shifër kjo e cila gjithashtu ka fituar edhe nga shtëpia e Big Brother VIP Albania, ku edhe shpallur fitues. Pas daljes nga kjo shtëpi, Luizi është diskutuar shumë në media lidhur me shumën të cilën e merrte nëpër koncerte. 30.000 euro diskutohej se është shuma e Luizit në koncerte, por gjithashtu ka disa diskutime nëpër media që kjo shifër ka shkuar edhe një 50.000 euro për një performancë. Luis Eli, dy performancat e tij të para të koncerteve i ka bërë në Gjakovë. E thuhej që për dy performancat e tij në Gjakovë ai ka marrë 70.000 euro. Do të thotë, këngëtari nga Shkodra po fiton edhe shumë Big Brother të tjerë jashtë shtëpisë së këtij formati. Luis Eli gjithashtu është duke kryer edhe xhirimet e një filmi ku protagonist është ai dhe rivalja e tij e cila ishte brenda shtëpisë së Big Brother Albania, Olta Gigjari. Filmi, të cilin janë duke xhiruar dy ish-banorët, mban titullin Në kuadër të dashurisë, e premiera këtë filmi do të jetë në tetor të këti viti. Kujtojmë se brenda shtëpisë së Big Brother Albania VIP, pothuaj se Luizi i ka dhënë të gjitha nga vetja. Ai krijoi lidhjen e dashurisë me moderatorën e njohur Chiara Tito, e gjithashtu nuk e la me kaq. Në finalen e madhe të këtij formati, ai gjithashtu edhe kurorzoi dashurinë e tij me moderatorën. E pas daljes nga ky format, diskutoi shumë në media nëse kjo ishte e gjitha një lojë apo jo. Por kur kanë kaluar disa muaj nga përfundimi i këtij edicioni, çifti vazhdojnë të jenë në shoqërinë e njëri tjetrit e gjithashtu nuk mungojnë edhe fotografitë të cilat ata po i shfaqen në rrjetet sociale. Ndryshe, Luis Eli pak ditë më parë ka paralajmëruar edhe njërin nga bashkëpunimet e tij të cilat do të vinë në VM. Një nga bashkëpunimet e shumë pritura është edhe ai me Geto Gjizin. Ky bashkëpunim vjen pas shumë performancave të Luizit ku brenda shtëpisë së Big Brother i kishte kënduar këngët e reperit nga Kosova. Ky bashkëpunim ka çuditur të gjithë pas daljes nga shtëpia e Big Brother, Luizi kishte paralajmëruar bashkëpunimin me Noizin. E si duket, bashkëpunimi me Noizin do të shtyhet pak sepse bashkëpunimi me Getin do të vijë edhe më shpejt.